Kush për neve ka lexuar një faqe nga Kurani? Pse kjo që me lidh zemrën ton me fjallën Allahut edhe automatikisht mu lidh me Allahut? Kush për neve i ka ndodhë që ta lexonte një libër të bukur, të mrekullueshëm edhe i ka mbetë kujtes gjatë kohë? Në botë kjo ndodhë, të na nuk e di ndodhë se na pak lexojmë mirë, po ka momente kur dikush e lexon një libër edhe i len për shtypje edhe mo ai nuk nalë të e përmend sa libër të mirë ka lexuar. Edhe ai libër që ka lexuar ai është libër i njerëzit. E ka bo njeri si ti, nuk ka kur gjo ma tepër se ti. Mirë po, Allahu i ka dhonë ati aftësi të përshkrimit të gjanave, fenomeneve, dhe ti e ki lezu me një frimat libër, edhe të ka duke se ti je pjesë ati librit. Duke se je duke e pa atë që pëndodhë para teje. Paramendoni, na me lezu Kur'anin masi emocione, masi ndjenja, masi pasioni. Mësë mu ngi të lezu Kur'an. E tash me testu në vetën kush për neve sot ka lezu Kur'an dhe i sa u ka ngi. Nuk besoj se del di kush për neve më thonë, po, unë jam aj. Për flasë të tri, se të pleqë të elhamdulillah kemi plot. Që lezojnë Kur'an ka 2-3 gjuza në ditë. Knaqën duke lezu Kur'an. Andaj, lezimi Kur'anit është argument i pastërtis të zemrave tona, i dashuris në Allahut dhe imanit të ngëritur i cili e knaqë besimtari duke i lezu fjallë të Allahut subhanahu wa ta'ala. E dini shumë mirë hadithin që transmeton Imam Tirmidhiu në sunen e tij, ku thotë se kush e lexon një shkronjë nga Kurani shpërblet me 10 sevape. Nuk thamë se Elif Lam Mim është një shkronjë, por Elifi është një shkronjë, Lami është një shkronjë dhe Mimi është një shkronjë. Që do më thonë, vetëm se Elif Lam Mim kur thuash ti fiton 30 sevape, vetëm se kur thuash Bismillahirrahmanirrahim ti fiton 190 sevape, e pastaj numroj sa shkronja kimë lezu edhe sa sevape kemi fitu. Elusim Allahu dhe gjelal që këto dhe shumë vepra tjera të mirët rëndësyshme t'i bën pjesë të edukatës dhe tërbijes tonë, inshallah.